13 fakte shkëlqyese rreth Arit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ari konsiderohet gjerësisht si një nga elementët më të kërkuar dhe të vlefshëm që do të gjeni në planet. Ari është para. Çdo gjë tjetër është kredi. Shkëlqimi I një bijuteri Ari ka të ngjarë të jetë gjithmonë tërheqës. Ne kemi kërkuar nxjerrim dhe tregtojmë këtë metal të çmuar për shekuj me radhë. Këtu janë disa fakte argëtuese për Arin që mund të mos I dini. Pikat e nxehta të Arit janë kudo. Ari mund të gjendet në të gjithë botën, nga Kalifornia në Afrikën e Jugut. Në fakt është në Afrikën e Jugut, veçanërisht në Itatërsran, ku do të gjeni rreth 50 të të gjithë Arit të nxjerrë dhe të shitur ndonjëherë. E mahnitshme. Vishë botën me Ar. Ari është absolutisht kudo, thjesht nuk e kuptoni atë. Thuhet se në thelbin e planetit ka mjaftueshëm për të veshur tokën me të. Një thellësi prej rreth 1 metër e gjysmë do të ishe deri në gjunjën e shufër. Medalje Ari? Ndoshta jo. Medaljet e arta të dhuruara në lojrat olimpike përmbajnë vetëm rreth 1-3 artë të vërtet në të vërtet. Na vjen keq për të zhgënjur. Tani kjo është një copës. Dora e besimit mbetet pjesa më e madhe e Arit ende e disponueshme për t'u parë. Është minuar në vitin 1980 dhe ndërsa është gjetur në Australi, ka një vitrinë në Las Vegas. Ndonjë supozim se ku? Casino Gold Nugget. Minimi I Arit vazhdon. Pavarësisht se minimi I Arit ka përfunduar pothuajse 2 shekuj më parë, ka ende mijëra minjera të pjekura me Ar në të gjithë Sierra Nevada. Mbreti duhet të ketë Ar. Elvis Presley ishte një adhurues I madh I shkëlqimit të Arit, aq sa kishte 3 makina me porosi të bëra me zëvendësime krominar. Shioni Arin. Ari përdoret shpesh për të mbuluar dhe modifikuar dhëmbët në të gjithë botën. Megjithatë, a e dini se thuhet se ka qenë në praktik për 4000 vjeçar? Arkeologët janë të habitur që kanë gjetur mbeti njerëzore me dëshmi të kapakve që shkojnë të paktën në 2000 para Krishtit. Mund të ketë flori në telefonin tuaj. Besoni apo jo, Apple ka qenë në gjendje të nxjerrë më shumë se 1000 kg art të pastër vetëm nga shkrirja e iPhone-eve të vjetër. Për ju dhe unë, janë 40 milion dollar në bankë. Zhytja për Ar. Ka Ari në thellësi të oqeaneve, rreth 20 milion ton prej ti, për të qenë të saktë. Formoja të flori. Ari I pastër nuk është metali I fortë që do të shini në shufra, në fakt është shumë I butë dhe mund të formohet në forma. Sa më I rëndë, aq më I kushtueshëm. Shufrat e Arit mund të peshojnë sasi të jashtëzakonshme, më e madhja që ekziston sot peshon 250 kg, do t'ju duhet pak ndihmë për ta futur atë në kasafortë. Ari ka qëllim praktik. Ari në fakt është mjaft I mirë në përcjelljen e nxehtësisë. Megjithatë, bakri priret të jetë më I miri në këtë dhe është shumë më I lirë në çdo rast. Nxehtë dhe flori. Vetë dielli besoni apo jo përmban Ar. Ndërsa askush nuk ka qenë atje për ta kontrolluar ose për ta minuar, thuhet se deri në 60 miliardat, një fraksion kompleks, është Ari I pastër. Kjo mund të tingëllojë e vogël, por duke pasur parasysh madhësinë e diellit, ka ende gjasa të jetë mbresëlënëse.